Prej, ditësh në rjet, po qarkullojnë lajme, se Bora Zemani është rikthyer me Donald Veshaj. Dysha janë kapur mat në Itali, dhe kjo nuk është pritur as mirë nga publiku. Ndjek se kanë shpërthyer në komente ju dhe ashtë të këndshme për moderatorën. Disa i kanë akuzuar të dy për loj, ndërsa të tjerë mendojnë që Bora nuk duhet të kishte falur Donaldin. Nisur nga kjo, Bora Zemani ka publikuar një video në TikTok me një mesazh të fortë për gjithë komentuesit. Nëse ti nuk mund të thuash diçka të bukur, më mirë mos më thuaj gjë fare. Thuhet në audion e përdorur nga Bora Zemani në TikTok.